Mirë ardhur në këtë video të re. Sot, çuna, do lozim FC Mobile dhe do lozim në Kupën e Botës, në World Game. Kjo është, ka marrë ekipin e Brazilit, kjo është ekipi i Brazilit dhe ka dalë Neymari më në fund, ka dalë Neymari. Është një lojtar të preferuar që e kam qenë dhe ka dalë Neymari më në fund. Më në fund mund ta përdorim. Kjo është Neymar. Neymar Junior. Ky mund shkoj edhe së të, që është kjo këtu. Që unë shkoj edhe këtu, po unë dalë këtu. Shkojmë të vëmë një lojë, mos të mbasim kohë dhe mos harroni të bëni like, subscribe për më shumë video. Dhe vazhdoj. Shtypim play. Edhe pres sa të hyjmë në lojë. Edhe ja, ku dalin ekipet, të t'i bëjmë skip. Okej, po lozim kundër Belgjikës. Fillon ndeshja. Santos. Topi i parë për Neymar, ta provojmë të bëjmë gol me Neymar. Oh, okej. Ronaldo fenomeni. Pasa ke Ronaldinho. Në pas ke Ronaldo fenomeni. Mos. De Bruyne. E pason ke Lukebakio. Lukebakio për para, Lukebakio dhe e largon, e kap Ederson topin. Okej. Topi ke Casemiro, Santos. Mos. E kap topin Lukebakio. Kap e pason ke se nuk e di çka ka emër. Një cross. Pasim, jo cross. Neymar. Neymar Junior. Ec. Që ta bëjmë gol me Neymar. Shpresojmë. Mos. Dhe mos harroni të bëni like, subscribe për video me Roblox ose lojra të tjera. Okej, largu. Okej. Ronaldo fenomeni, paso ke Ronaldinho. Ronaldinho për para. Një pas ke Casemiro. Neymar. Neymar. Godasim dhe e pret Casillas. Casillas. Courtois. E pasim dhe goditja, Rafinha me kokë. Trova Casillas me Courtois. Ok, një pasim ke Casemiro. Mos. Lukaku e pason ke Doku. Do e pason ke De Bruyne. Ok, e kap topin Brazil, marrë pjesë e parë. Pjesë e parë 0-0. Shpresojmë ta fitojmë këtë ndeshje. Ok. Rakin. Unë për top e ka prap Belgjika topin dhe De Bruyne. Mos dhe kap topin edhe ashtu. Një pasim ke Rafinha. Rafinha për para. Mos. Pasim ke Neymar. Mos, Rafinha ço jashtë. Okej. E kam prap topin Neven. Ronaldo fenomeni, pason ke Santos. Rafinha. Rafinha për para. Pasim ke Santos. Ronaldo. Casemiro. Dhe kap topin prap Belgjika. Lukebakio. E pason ke Doku. Okej. Topi prap për neve. Neymar. Ta bëjmë gol me Neymarin. Sa për video. Okej. Ishte mesazh. Dhe Neymar goli në minutin 70. Neymar Junior. Shefar si bol, sa bukur. Ky ishte goli. Me Neymar. Godet në vijën e zonës të penalltive. Pas golit, topi për Belgjikën. Pason ke Doku. Doku e pason ke Telemans. Wesley. Ja, betë kështu. Casemiro. Përsa ke Neymar. Neymar për para, të bëjmë dy gola. Neymar. Okej. Dhe na ndaloj Belgjika. Minuti 82, tashi. Belgjika përpiqet për të fut gol, po nuk e fut dot. Okej. Santos, një pasim ke Ronaldo Fenomeni. Ke Ronaldinho. Pasim. Mos. Casemiro. Mbaroi ndeshja dhe fitore për Brazilin. Reho Ronaldinho. Mos harroni të bëni like, subscribe. Dhe lojtari i ndeshjes dhe mua është Neymari. Një gol, një pasim. What? Okej. Prap, prap. Shtypi time. Ok, të bëjmë dhe një lojë në head to head, të shihim ekipin. Dhe këtu. Kemi sa rivali. Në head to head, të bëjmë në head to head. Ok. Shtypim play. Dhe nuk e di nëse dini kam marrë Lionel Messi 190 overall. Ok, Brazil kundër Brazilit. Messi është super lojtar. Çdo ndeshje bën një gol. Unë jam 122, 122, 121 overall, nivelet, kurse kundërshtar që jam më dobët se mua. Dhe ja ekipi im me Messin. Kjo është ekipi kundërshtar. Edhe kjo pas Messi po më të dobët. Okej. Fillon ndeshja. Luis Diaz pason ke Kimmich. Kimmich e pason ke Messi. Messi përpara. Messi e pason ke Luis Diaz. Luis Diaz e pason ke Messi. Messi godet dhe gol. Lionel Messi. Shumë thjesht me bë gol me Messi kundër kundërshtarëve të dobët. Dhe në video tjetër do keni vlerësim ekipesh. Okej. Topi për këtë kundërshtarin, Messi. Okej. Kam topin, e kemi topin na, e kemi na prap. Zaire e pason nga Lionel Messi. Lionel Messi, çfarë kalimi? Lionel Messi përpara. Lionel Messi, Lionel Messi aty. Lionel Messi kundër Brazilit. Godet dhe pret. Me port bosh goditja, Berbatov gol. Goli i dytë. Të mënohemi mos i bëjmë shumë gola, në më shumë shpejt golat, se mund dali kundërshtar në lojë. Okej, Zambrota. E pason ke Messi. Messi e pason ke Mbappé. Po, Mbappé. Okej, Mbappé e pason ke Messi. Mbappé. E kapim topin edhe prap. Një pasim, mos. Cross. E pason ke Messi. Casemiro dhe nuk ka faul. Okej. Një pasim ke Messi prap. Prap kemi në topin. Messi përpara. Lionel Messi. Messi. Ta bëjmë një gol tjetër. Messi, no, nuk e gjujtëm dot. Ta pasëm këtu. Pas. Okej, e pasum. Ec, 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 mos. Okej. Prap Messi e ka topin. Gareth Bale. Timber. E ka topin kundërshtari. Mbaroi pjesa e parë 2-0 për mua. Dhe e të po super ndeshja. Ky hoqi Kroosin futi Bernardo Silva. Kjo është ekipi. Dhe çuna, Sa të mbledh 24.000 Star Shards, kam për të marrë David Raya 119 overall. Ok, Saliba, e pason ke Kimmich, një pasim ke Messi. Messi dhe foul për neve. Besoj, po për neve. Ta pasim këtu afër. Një pasim ke Luis Diaz. Të ndërrojmë anët. Cross, Timber, nuk godite. Bernardo Silva, pasoj Gareth Bale. Okay. Bernardo Silva. Messi dhe ham gol. Gol i parë kundërshtarët. Dalë pak atakën. Pra së prapë një duke fituar. Messi kundër Messit. Ok, Lionel Messi aty. Lionel Messi. Messi goditja dhe ndalohet në Capdeville. Ok. Capdeville e pason ke Bernardo Silva. Bernardo Silva e pason ke Mbappé. Mbappé përpara ke Messi. Ok. Dhe largojmë pak topin. Ok. Ka topin Messi aty. Ndalohet në Capdeville. Dhe këtë në verë nuk besoj se do keni shumë video nga mua, sepse janë është Kupa Botës. Dhe me që ra fjala në Kupën e Botës, dje fitoi Meksika kundër Afrikës Jugut 2-0. Tre kartona të kuq me një ndeshje. Ju ju ju, mos hongë gol. Mos. Na 2-0 2-0. Okej. Pasim me Kimmich. Ta pasim ke Messi? Vetëm ky mund ta fusi gol me këtë. Mos. Faull për neve. Ka faull për neve. Okej. Një pasim aty. Bravo, mos. Kjo ishte ndeshja, çuna, shpresoj të ketë pëlqyer, mos harroni të bëni like, subscribe dhe shihemi në videon tjetër. Bye bye.